Përplasja mes banorëve të fshatrave të komunës Zerqan në Bulqiz dhe punojësve të kompanisë Dardan, që po ndërton një hidrocentral lokal në fshatin Valikardh, ka degeneruar në dhunë. Këto janë pamjet e filmuara mbrëm në ambientet e filmës që prej 3 ditësh kanë nisur ndërtimin e hidrocentralit, ndërkohë që më herët gjatë ditës banorët e zonës kishin ushtruar dhunë ndaj një pjese të stafit dhe kishin ndjekur zyrat. Nga shkatërimi nuk kanë shpëtuar as disa kontejner dhe mjetet e tjera të rënda që janë përmbysur nga protestuesit. Prej disa kohësh ata kërkojnë që kompania që kryen punime në këtë zonë të ndërpresë ato dhe sipas tyre tokat e tyre do të mbeten pa ujë dhe pa vaditje. Por drejtues të kompanisë Dardania kanë pohuar her pas here se pretendimi i banorëve nuk qëndron, pasi uji do të mbitet dhe do të zbresë sërish poshtë në Valikardh. Nga përplasjet mes punojësve të firmës dhe banorëve të zonës nuk ka pasur të lënduar, por as edhe të shoqëruar në polici.